Nuk mund të themi opozita radikale, sepse po të ishte opozita radikale, sot do të ishim pushtuar me dhunë dhe me armë të gjitha institucionet e shtetit shqiptar. Ma dogje e përpara se do e të thua edhe unë, se pa të dhunë vrejtje për këtë titull, me gjatë të i lutëm. Sepse mund të themi që në këto 30 vitet e tranzicionit është ka opozitat më konstruktive. Po. Mund të quajmë për hirë të vërtetës, sepse në çdo vend të botës, kudo, nëse do të ndodhë ajo që ka ndodhur në Shqipëri, ku ketë të faktuar me prokurori, se si transformohet, deformohet, grabitet, blehet, vota me krimin organizuar, nuk po hy fare tek konsensionet, nuk po hy fare tek gjërat e tjera. Mjafton të lexosh paragrafin e Departamentit të Shtetit, mjafton të lexosh Reporterët pa kufi, mjafton të lexosh Europolin, mjafton të lexosh vetëm elementet institucional që kanë të bëjnë me sigurinë kombëtare, jo vetëm të Shqipërisë, por dhe të rajonit, në çdo vend botës do të kishe shpërthyer. Ne shikojmë se si në Francë studentët thyejnë çdo gjë për një kartë studenti, shikojmë se si elekte verë dogjën Parisin për 20 cent litrin e naftës, apo ku do, dhe në çdo vend botës nuk do të kishte qëndruar një sekond kryeministër në këmbë, nëse do të deklarohej që ai është zgjedhur kryeministër dhe ka zgjedhur qeverinë me vota të deputetëve të cilët kanë dalë nëpërmjet parave të krimit organizuar. Kështu që do të mendoja që fjala radikale nuk ka të bëjë fare me këtë opozitë, por përkundrazi do të thoja opozita më konstruktive dhe një nga përplasjet dhe debatet më të mëdha që sot ne kemi me qytetarët është pse nuk jemi radikalë.